Miqtë nderuar, nga Kosova, shefi i qeverisë shqiptare Edi Rama është treguar më shumë se i drejtë për drejtë me Bashkimin Evropian në qëndrimin që Unioni po mban në raport me integrimin e Ballkanit. Kryeministri shqiptar i ka dhënë një mesazh të unifikuar Brukselit se edhe durimi i deleve të urta të Ballkanit ka të sosur. Së bashku jemi faktor me autoritet dhe të respektuar për ta bërë Bashkimin Evropian që të kthej plotësisht kokën nga ne si shqiptar dhe si rajon dhe të ndahet një orë më parë nga frika e madhe që ka mbërthyer dhe që shprehet në formën e lodhjes nga zgjerimi, ti ndihmojmë që ta kuptojnë se në Ballkan ne kërcënohemi nga lodhja, nga durimi. Dhe ne shqiptarët e dimë ndoshta më mirë se kushdo tjetër se çdo të thot kur ballkanasit lodhen nga durimi. Dhe atëherë s'ka më bashkësi ndërkombëtare që i fut prap në vath për të bashkëtuar me njëri tjetrin si dele të urta. I pranishëm në forumin e organizuar nga Lëvizja Folë, Rama nuk kurseu kritikat nga leadershipit aktual të shqiptarve në rajon, duke apeluar që ata të përfitojnë nga paqja e qëndrueshme në Ballkan për të përparuar në rrugën integruese. Sensi ardhmërisë son fatkeqësisht as është vlerësuar si nevoj për reflektim serios në lidhje me cilësin e ndërveprimeve tona dhe as ka prodhuar bashkëveprimet që do të lypseshin për të fituar kohën e madhe që kemi humbur ca nga kooperacia e historisë së deridjeshme në raport me ne dhe ca nga papërgjegjësia jonë në raport me ardhmërinë tonë. Politikës së Kosovës si kujtoi i kohën e humbur drejt formimit të qeverisë. Edhe ju e patët mundësinë të jetoni me atë çka në Shqipëri fatkeqësisht është bërë shpreha më kuptim plot e mjerimit politik për vite të tëra. Bllokimin e jetës institucionale për shkak mosmarrveshjes që shfaqen në formën e tematikës së madhe kombëtare, por që me të pak kanë të bëjnë. Dhe asaj të Maqedonisë respektimin e marrëveshjes së Ohrit. Qeveria shqiptare ka arritur ta përfshi marrëveshjen e Ohrit në funksion të kërkesës së Maqedonisë për të antarësuar NATO-s. Partitë shqiptare në Maqedoni duket se rëndom harrojnë kryesoren për të marë me dytësoren apo tretësoren dhe për të Rama ka paralajmëruar edhe mbledhjen e ardhshme të përbashkët të qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës që do të mbahet në muajin mars.